Mirëmëngjes. Ditë re, kismet të ri i thon. Sot do ju marr me vete, por para se t'ju marr me vete, dua t'ju them pse nuk na bëni subscribe. Çfarë problemi keni? Bëni një subscribe se nuk e kushton asnjë gjë. Është pa lek, nuk kërkon vëmendje, asnjë gjë. Një klik e iku. Edhe neve na nderoni, edhe neve na ndihmoni, edhe kur ne postojmë, pop, e keni video të parë që e shihni. Sot dua t'ju marr me vete, ju kam treguar pak në rutinën e mëngjesit se çfarë kam bërë. Tani do të tregoj çfarë do bëj. Unë do ta bëj drekë me një kolegen time gjermane, ju ditë quhet ajo që e pu fort. Edhe dua t'ju që dhe ju ta shikoni se çfarë do bëjmë. Nuk është se do filmoj shumë, sepse këto nuk është se kanë shumë qejf të filmohen edhe kështu gjatë gjithkohës, por ne do shkojmë në një restorant grek. Prandaj unë dua që t'ju tregoj se si dhe çfarë do bëj sot. Tani sapo kanë takuar principesën. Judit! Alo! Dhe shkojmë për të ngrënë, shqipsajmë i që është. E du shumë. Mua! Jetë? Të zuar, Judit. Jemi këtu dhe lokali, sa po kemi bërë porosim dhe po presim të na vijnë. Po pim ujë, se nuk pim alkohol. Erdi porosia, salat, kalamar, tzatziki, biftek, patate, salat. Të lasën shmet një dit. Mua! Tani sa po mbaruan të rekën. Ja. Du bist nicht drauf. Du machst ein Video. Ja. Schatzi, mach noch mal von vorn. Okay. Also, nächste Woche hungrig. Wir haben schon jetzt alles gegessen, war sehr lecker, oder? Sehr lecker. Dhe tani du shkojmë në qytet për të pirë kafe. Ne zgjodhëm i disa kullores dhe kafes. Kafe trinken. Thonë, këtu janë gjyra që neve blem, biftek, me patate, kiro, me kalamar, uj dhe tzatziki dhe kushtua 28.5 €. Kaq. Lirë, shumë lirë. Dhe tani erdhëm tek kafeja italiane do pim një kafe. Sepse që të marim, unë do marrë espresso. Dhe ju që ti do marim kafe latte. Tani, sa po erdhëm tek kafeja jon e preferuar. Oh, ju dit, e prisëm. E sa vi shumë foto. Ja, alles gut, vi hapëm shumë fotos. Dhe kënë postën. Unë mora espresso në tim si gjithmonë. Ju ti ti mori kafe latte dhe jemi të terpiku. E po pinë dhe po shijojmë kafen tonë të dashur. Ja dhe çanta ime e shajni që do t'ju atë rëgë pastaj. Atere mi, sa po mbarova me ju ditin, ka marrë duktu në qëndër, jam ullur dhe po shkoj dhe po kontroloj njerëzit të balaqës se në sofin në masë që po bëj. Sa po mbaj nëra dhe qeshi, këto ditë pesonet më kanë dalë dhe të kuqurat të shëmtuara nuk e dija duke. Gjithsesi, kalova shumë mirë me ju ditin, tani
duhet të blej një manikyr për thonjë të këmbës, se i kam shumë shumëtuar, nuk shifen me sy vesh edhe sandale pa pikturë pi. Që që po shkoj këtu tek Müller të blej një qel për thonjë, të me thonjë një manikyr, dhe ka shkoj që nuk i lue një vit, se të dorës normali dini një që nuk i lue kur, se infermiere ma më mos, duhet i lue, nuk lejohet, që që po ju marrë me vete, të shofim të zjedhim një qyrë të këndshme. Me që nuk i bëjmë do të se kjo janë shumë shkrenjë, tani të bëjmë vetëm thonjë të këmbës për pak kohë, gjithës e unë më shumë atlet e rri, nuk është e rri me sandale, edhe më mje po i lujë dhe sa herë të dalë në gjyra punë e madhe i lujëm prap. Pusim dhe lek. Skandal. Mirë që i kam palyër, po i kam dhe pa prerë. Edhe fustani se ka marr pak kap. Jam vetësuar një çik toko. Tash i shpyr dhe barku se sa hëngra, po gjithsesi s'ka problem. Njerëzit më shohin çuditshëm. Edhe që erdha këtu tek parfumi, kem që të kemë provoj çik. Kjo është parfumi që përdor intens. Me thënë të shi, ka qënë këtë që dhe tëtë, unë e kam bje pak më shtenë këtë anë është të ullur. Dhe me që i kemi falas, e të borin qikë. Kone, 8 euro, vetëm një nga këta, kuse këtë tjetëri, 20 euro një, më mjë i lepa lujë fare, e dhe hajde që fut kotë. Tu kemi me ullje, dhe kushton, për sëri, 2.9 euro një, nga 5 euro, të shofim, më zhjem në një gjë nga këtë pu, ose dhe shofim më zhjem prap në një më të lirë, se prap i ton 3 euro një, pa më ndoshin Shqipëri janë më lirë. Kjo? Se di. Kjo ndoshta. Ose e verdhë. E verdhë? Shifni sa shtrinë që nga një manikyrë. Do marrë këtë të verdhin, për punë sekondash ma morën lejlane, atë të pukurim lejlane. Nuk e di, do më thënë atë si pas në gjurë shumë e lezeqme ishte e morën në zhdukën, me sekonda, që shumë e lënë të matë të fejmë. E verë, jo keshë. Indrova prapë, sepse i gjitha këta më lirë, bo, sa. Do shtrënguar që jam. Do të paguajmë. Ka qënë akoma me ullje. Ha, 1,54 euro morat të dy. Po do të që po më braska në të sandalit të anima. Sa këmë të gjithë që kanë. Tani jam në autobus, normalisht i papa direkt, edhe sepse dhe zbres shumë shpejt, dhe zbres pak tek posta direkt. Sot flok të me ka marrë zhenë, si vitë mo. Do shi një fabrit më shumë. Ja, edhe kuponat ati marrë, ku të posta, i dërgova letra që kisha për rezervuar. Si shikojnë në zëti matë. Kushtoj 3.3 euro, vetëm dërgimi që ta që bëra me kopë gjatë me ta kontrolloj se ku është. Edhe maska më prishe, kam lirë të kopë. Nuk e di që ka këtë telefonin, po i tje pak si veshur. Ma paroj. Qa mund të përveç se ishte i tisjot? To sandalet më kam bërë gjakë të si për urej këmbët e mija që janë shumë gjera. Tani po iki për shtëpi, postën nga shpia e kam afër, mos ma vini re për puqat, për flokët, oh, këta jemi ne në jetën normale, nuk Instagram në shpejke kam thënë. Edhe, të tregoj një që interesant, këtë qënë në kam artë të shani, do ju bëj një video dhe do të tregoj, po shikoni që kam brënda, asi gjë, nuk e dhja duket, bosh, ka vetëm një palqelsa, të gjitha i kam rrasu këtu të kjo qanta. Se kuptoj se pse e mbaj çantën me vete. Miqtë e mi të dashur, kjo ishte dhe videoja e natës. Unë uroj shumë t'ju ketë pëlqyer. Si çua kam thënë dhe si që dini, ju lutem mos harroni subscribe, është shumë e rëndësishëm se na motivoni. Tuk me like. Isha të rrugaj për që letës. Dhe sa e mirë thëtë, s'ka problem të vazhdo, mos e prish të rezinë. Putësra dhe dashra shtukunin nga jeta ime. Blank!
Miru pasim dhe si fejnë në video tjetër.